Sot do të flasim për një ndër ligjëruesit më kulmor në botë që ligjeron biudhëheqjen, strategjinë, shitjen, suksesin vetjak dhe afares. Kurse kë është Brian Tracy, i cili së vonë na ka sjell librin e tij të fundit Arritje Maksimale, që tashmë është përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Brian Tracy ka një përvojë shumë të madhe mbi 25 vjeçare që e ligjeron në këtë fushë, po ashtu çdo vit për më shumë se 250 mbi njerëz ndjekin ligjëratat e tij mbi udhëheqjen, strategjinë, shitjen. Ka shkruar mbi 80 libra, ku një pjesë shumë e madhe e tyre dhe vetëm janë të përkthyera në gjuhën shqipe, po ashtu përveç librave ai ka realizuar edhe mbi 300 audio dhe video programe trajnuese. Kurse në këtë liber, Arritje Maksimale, Brian Tracy na jap një sistem të provuar fuqishëm, bazuar në 25 vite ulumtim dhe praktikim, që mundemi mi praktiku me njëherë, ku mësojmë ide, koncepte, metoda, që janë përdorur kudo nga njerëz shumë të suksesshëm. Libri është i ndarë në 12 kapituj, të cilat përfshin zëtrimin e vendimit, zëtrimin e qëllimit, si dhe mendjen zëtruese. Kurse pasi që i ka disa kapituj ku e spjegon strategjin dhe aftësin, ne do të ndalemi pak të kapitulli 7 që flet për zëtrimin e vendimit. Në këtë kapitull mësojmë se si duhet të zotrojmë vendimin, aftësinë e zotrimit, para se të aktivizojmë fuqitë e tjera më të mëdha për suksesin personal, mirë po dhe suksesin në punë. Po ashtu, mësojmë për dallimet e dukshme midis atyre që kanë arritur shumë dhe atyre që kanë arritur më pak. Për ata që janë të interesuar të mësojnë se si të marrë në kontrol të plotë çdo aspekt të përvojës, apo edhe si ta bëjmë jetën tonë më të mrekullueshme, atëherë patjetër ky është një libër që ja vlen të lexohet.